Fillosh ti? Habe. Si s'kërciti i erë tamam, valla. Ja, merrni vesh ju, çuna dhe goca, pse s'kërceti dora tamam. Qaku fillestar. Qaku fillestar. Duhet se këtë bëjmë kod në kendo. Se ai montazheri e shef aty kur fillojmë, pra. Jo, nuk bëhet kod ajo. Pa në përfilm ka vlerë, ku ka 100 dubla, në kod të bëjmë duhet. Jo, mos janë 4 kamera. Si do i vej ato këto 4 kamera të gjitha në një linjë? Një gjë për kësaj. Atë e lej gjithmonë kur bëj audion për shembull. Kështu që kuptoni ç'a bëhet. Këto janë truket e puna. Mirë se erdhët në episodin e radhës njerëz bukur. Kinematografisë. Mirë se erdhët të dashur ju që na shihni gjithmonë, edhe ju që i vini për herë të parë. Faleminderit që erdhët këtu në këtë dritaren tonë. Kemi një personazh shumë interesant, karizmatik, kemi edhe mik, është i papam. Është kryesorja. Është çik i lodh nga apo s'mund të themi lodh. Djalëri plak lodhet. Veç i lodh, jam. Ladies and gentlemen, kemi këtu me ne Grigelc Muçollarin, të cilin e kemi thirr, e kemi shkëput nga mesi i fushatës dhe mirë që prezantove ti emër mbi emër se mu do më kishte dal Grigelc Muçollari me që veriorçe. Mirë që e the ti. Gelco, më fal tash. Mirë se erdhe. Si na ngjamë thon Grigelc, ke vërtetë se ne thrasim gjithë Gelci. Në fakt s'ke faj se gjithë miqtë Gelci më thrasin, po është momenti më mbuj nderte. Në frasin Grigelc se duhet me gjetë njerëzit të fletë në votimit. Se do të kërkojnë Gelci se gjë bravo. Grigelc mjafton, zoti mos e rëndo kaq shumë. Mos themi llaf tjetër. Si ka kaluar zoti Grigelc Muçollari? Në mes të fushatës jam. Periudha e bukur është se është takim me njerëz, për njerëz që merren me politikë është periudha me më shumë adrenalin. Kështu që e parë në këtë kontekst është e lodhshme, por t'i jep shumë energji takimet me njerëzit, edhe mundësia që të është dhënë, që të garosh, se s'është mundësi e vogël të garosh për në logon e Partisë Demokratike, që është forca më e madhe e opozitës. Unë kam një jetë aty, kështu që është periudhë inspiruese. Erdhi momenti ti kontribu shumë aty, po erdhi momenti erdhi mbase momenti mund të ishte edhe kohë përpara, po politika kështu e ka, domethënë nuk e zgjedh fiks ti kohën. E rëndësishme që ti je gati gjithsesi. Tani erdhi momenti dhe jemi një përballje të fortë këtë radhë. Takime me njerëz, me qytetarët, edhe erdha këtu ke ju, pas më të voglin diskutim që ja u kërkova të vi, se më bëj shaka. Ka kohë që si ishte nevoja fare. Ka kohë që të thirrë se thjesht dhe lekët, nuk është se jo më lek, harrohet ti po. Harrohella. E shikon se funksionon shoqënia, shok. Po që jo, është momenti që edhe njerëzit të njohin diçka më shumë, pasi Tirana shumë e madhe dhe është e pamundur të takosh gjithë secilin. Jo pjesë të madhe të njerëzve të ishte tash ishte mazhoritar ka qenë që rrishin në zonën tatë. Po mazhoritari ka po, më mirë do ishte patjetër, sistemi këtë radhë është pak rëmuj. U strapacut shumë. Është rëmuj sepse nuk është se ke fiks një qendër rëndese. Pavarësisht se unë një farë mënyre Partia Demokratike më ka caktuar në dy zona, që është njësia numër 7 dhe njësia numër 14 ose Astiri, dhe është fiks ke studiot tuaja, kështu që njerëzit janë pak egoist, domethënë mendojnë edhe për veten, kështu që ne jemi ke zona 14, kështu që nëse do marr doktori tani në telefon të më thotë Grigelc ku je, je në fushatë, dhe them jam ke njësia 14, në fushat jam, në fushat jam me dy qytetar të zonës. Pëlqeu këto rrugët me gropa kështu? Pa që ke parku makinën, ndërsa ke artu, disa mendra e ke vetëm gropa. Kemi folë jashtë 7 herë, se çova atë locationin, dhe këtu locationi është bë aq rrëmuj sa nuk të nxjerr dot për qamet. Po ku futet makina Google-it këtu më shok, më shkruajt. Dhe e lash makinën goxha larg. Dhe gjatë kohës që po flisim nuk e di mbam që të thash që jam një rrugë të prishur, por janë të gjitha të prishura këtu në për atë punë. Kështu që as lloj indikacioni. Kështu që ky është realiteti që kemi jetuar, edhe për mos bërë shumë politik, është të mëshme në fakt që në mes të Tiranës të ketë 50-60.000 banor, e të jetojnë në këtë lloj sikur s'është kryeqytet, sikur s'është qytet fare, jo kryeqytet. Pa përfshi faktin pasaj që është një zonë që i mungojnë infrastruktura bazë, i mungojnë shkollat, i mungojnë kopshtet, dhe por është një zonë me shumë jetë, ka shumë çifte të reja në fakt. Dhe ajo që kanë vënë re nga zonat e tjera, me sa duket çmimet e ulta që kanë qenë mbase një periudhë të caktuar, se tash nuk janë aq të ulta, dhe çmimet e njerëzve normal që mund ta përballonin e kanë blerë dhe po banojnë në këtë zonë,
Po, e Por drejtë. është zonë që nuk ofron asnjë facilitet, sidomos për çiftet e reja. Dhe është gjynaf që të ketë një zonë me kaq jetë, me kaq lloj entuziazëm, me kaq shumë fëmijë dhe mos ketë mundësi Këtu s'kishte shkolla, si ishte Tu në fakt është e kësaj pune. këtu s'ka asnjë kopësh, asnjë shkollë nëntëvjeçare. Po si e bën duke ndo? Ç'a bën? Normalisht do paguajnë furgonin muj për muj, Paguajnë që të gjithë furgonin dhe që të viti marrin furgonin e shkollës ose i një orë kopshtit. me shku sepse dhe trafiku bëhet skandal shkolla këtu. Kush e han kalamajt e shkret. Të han. Jo, e çuditshme është këtu që nuk arrit të kuptoj her pas here se më çudit. Këtu te kjo zonë, një pronar toke i ka ofruar 10.000 metra katror, e kam denoncuar si rast. Me kontratë ja ka falur Bashkisë të Tiranës, por i ka vendosur një kusht, se ka pas ai mosbesim. Po, normal. Që po e fal vetëm nëse bëhet 2 shkolla. 10.000 metra Që katror. bëra ato shkollat. Ato shkolla nuk janë bërë akoma Floqën kalamajt me këto shkolla. Dhe më vjen e çuditshme se kur ti fal, kam përshtypjen që edhe po të mblidhen 5-6 deputet, edhe nëse buxheti i shtetit apo buxheti i bashkisë ka. Nëse kërkojnë donacione për të ndërtuar 2 shkolla në një zonë me 60-70.000 banor. Kam përshtypjen që njerëzit janë të disponueshëm për ta ofruar. Ty japësh një mundësi atyre fëmijëve të kenë të shkojnë afër në Ç'është bërë kjo? Është bën pallatet apo? Jo, nuk është bërë, ka ngel, po jo, nuk ndërton dot pallat sepse ja merr pronësin. Ka kontrata ka kusht. Nuk është moral, është një nga ligji. Është në kontratë, është kontratë me kusht quhet. Që kjo tokë është e jotja, por ti duhet ta bësh shkollë. Nëse se bën shkollë, unë të drejtën e pronësisë, ja merr prap. Kështu që mosbesimi i atij qytetari që ka qenë shumë mirë vëzhgim. Të themi gjeneroz në këtë, se pasi 10.000 metra katror në mes Tiranës, e dini shumë se sa truall, e dini shumë se sa vlen. Kështu që ky është realiteti që kemi këtu, dhe që mos bëjmë dhe ne që skandali madh këtu, ne e dim shumë mirë që është kështu. Her pas here kur del në fushat, se kur si në fushat ti pak a shumë ke një rreth shoqëror, ke një grupim të caktuar, ke një zonë të caktuar dhe je pak njeh problemet e këtij grupi. Por kur del në fushat dhe shkon në zona të caktuar dhe kupton që për shembull njerëzit kanë probleme krejt të ndryshme aty, probleme mbijetese, zonë këtu për shembull ka shumë probleme me legalizimin. Po, e di. Për shembull isha diku përpara 1-2 javë te Insia 11. Edhe disha më tha një zotëri, ishte buri moshuar. O bir tha, kupton çdo të thotë të çohesh ta 30 ditë për ditë, mëngjes për mëngjes dhe të kesh frikë se do të prishin shtëpinë. Të kesh frikë se do lesh mbesat dhe nipet pa i çati. Kështu që do thosh ti, ata kanë ndërtuar pa leje. Po mirë, realiteti shqiptar drejt ai kështu ka qenë. Një formë mas viteve 90 ka bë, por tani këta kanë paguar taksa. Detyrimi i gjithë shoqërisë është që këtë stres caktuar, po pa diskutim, që ti sistemoj. Ose sistemoj gjithë burë, se kanë legalizuar shtëpia disa të tjerë shkretet, mbase nuk kanë pas mundësi që t'japin atë shfetin e radhës që të legalizonin shtëpinë e vet. Patjetër që pjesa dërmuese e legalizimeve ka ndodhur nëpërmjet shfetit, dhe kjo është akoma më problem, por ndërkohë përtej kësaj është dhe filozofia. Nëse ti krijon një filozofi që shikoj se këtu po kaloj rrugë, unë ty nuk do të legalizoj, do të hedh në rrugë, kjo nuk është normale. Ne më kot ne themi që shikoj, t'ja u njohim këtë pronësin këtyre njerëzve, dhe pse pora rrugë të paktën ti dënsh problem, të ketë mundësi të marrin shtëpi. Shiko, ne jemi shqiptar. Shqiptarët mos nxjerrësh në rrugë. Shqiptarët e kanë pasurinë më të madhe shpinka. Po, patjetër. Investimin më të madh të jetës shpinka. Kështu jemi rrit. Kështu jemi rrit. Kështu që ti nuk mund t'ja hedhësh 30, 40, 50 vjet punë, nuk mund t'i hedhësh janë djersa ato, si të gjitha, as nuk mund t'i hedhësh në plera. Dhe janë njerëz, por janë shtetasit të tu. E ke detyrim shoqëror mbi të gjitha. Shumë drejt, shumë. Po këtë se ka edhe kështu aksion legalizimi shko fushate. Ka nosi vet? Nuk e di, të them drejtën. Son jam jashtë politikës fare. Ka ndodhur. Kjo në fakt është brenda halleve të njerëzve. Patjetër që politika është pjesë e halleve, se politika mund të zgjidhë hallet. Ne jemi mësuar ta trajtojmë politikën si që politika nuk zgjidh asgjë. E ky është çështja më e gabuar në fakt. Po që jo, politika po doj zgjidh gjitha hallet. Dhe ne duhet ta shtym konceptin që drejt zgjidhjes të problemeve, të halleve që kanë qytetarët, shqiptarët, kushdo që jeton në Shqipëri. Por ka raste kështu të premtimeve të legalizimeve, ne kemi disa raste që po mundohemi t'i ndjekim pasi janë krime. Kërkohet vota në shkëmbim të legalizimit, që lidhet drejt për drejt me një krim zgjedhor në fakt. Një formë e tillë, por që një qytetar është shkelje shumë me legalizim. Nuk e 50.000 lekë për shumë mos asheze, po me legalizim. Ka 12 vjet. Po na as kom fona jo. Shikoj të kuptojmë diçka. 12 vjet. Ka kaluar
çdo 2 vjet zgjedhje, në 12 vjet çdo 2 vjet zgjedhje. Çdo 2 vjet kanë shkuar, kanë thënë do ja u bëjmë për nga jepni votën. Kështu që kam përshtypjen që edhe më naivi, kjo nuk është më një çështje legalizimi. Është një moment tash që duhet të ndrojë situata, nuk mbahet më një ujë. Edhe të ketë qenë i pastër, do në 12 vjet. Ka marr miza, ka marr gjithçka që ka lënë. Shunja, përveç faktit që s'ka qenë kurrë pastër. Grigelco. Reniso. Si e nis ditën tash në fushatit? Tel takon rastisht njerëz rruga apo ke plan të caktuar? Jo, kam një agent caktuar pasi takimet duhen planifikuar, po ka orë të caktuar të cilët unë dalë në terren edhe takoj qytetar, komunikoj, ajo është një pjesë me shumë energji, pasi ke përcjelljen e emocionit të syve të njerëzit. Nuk je vetëm përpara një turme që po flet, po bën atë fjalimin politik, po kur takon qoftë dhe një individ dhe të transmeton atë emocion, ai është një moment që ty t'i jep ndjesinë që je në rrugën e durrës. Se fjalimet mund t'i mbash, po ai kur i flet turmës nuk i flet syve. Kur i flet individi, i flet syve të atij njeriu, ai të flet ty dhe ai është shkëmbimi më interesant dhe të themi besimi më i madh që mund të t'japi njeriu. Përsi emocionin në mënyrë direkte. Është më shumë impakt kur e takon. Ka impakt, domethënë ti e takon, ti jep shumë ai të shef në sytë e tij, ka lodhja, ka gëzim, ka lodhje dhe gëzim bashk, ka urrëtie, i ka të gjitha. Dhe ky të krijon perceptimin më të mirë për të qenë të themi nesër pas nesër një përfaqësues i tyre. Politika ka 2 momente të caktuar. Momenti i parë është të dish të dëgjosh njerëzit, është më i rëndësishmi, të dëgjosh ata. Po ka dhe një moment të dytë, kur njerëzit nuk i kuptojnë her pas here problematika të caktuara. Kur ti duhet t'i udhëheqësh njerëzit që ekziston dhe kjo problematik. Unë kam prej një vite sa që flas për sigurinë ushqimore, të cilët shumë qytetar mbase nuk e konceptuar. Tani mbase është sensibilizuar që këtu kemi një problem të madh me sigurinë ushqimore. Politika si ka vënë kur vëmendje kësaj çështje. Ndërkohë që ne porisim fëmijët tan, tireni si këtë vegjël, edhe unë po ashtu, dhe po ushqem me këto ushqime të cilat për fat keq institucionet tona kanë kontroll territori dhe ne nuk e dim se çfarë po ndodh me këto. Kush merret me këtë me gjëra llafi? Me këtë çështje. Është drejtësia që duhet merret apo? Jo, janë institucionet përgjegjëse që është institucioni kryuar me ligj. Drejtësia pa diskutim që drejtësia duhet merret, po përtej drejtësisë. Kjo është një çështje vullneti. Dhe unë kam qenë një të propozuesit kryesor që në programin e Partisë Demokratike të trajtohet siguria ushqimore si çështje e sigurisë kombëtare. Nga ky moment ti aktivizon të gjitha agjencitë ligjzbatuese të raportojnë mbi këtë çështje, të kesh kontrolle të vazhdueshëm, të kesh raporte që të vinë në parlament. Dhe në një farë mënyrë i detyron çdo lloj qeverie që t'i jap rëndësi të veçantë në momentin që e ka prioritet. Kështu që për këtë s'është fol gati fare para një viti e ca. Sot po flitet dhe kjo është pjesa pozitive dhe këtu është momenti që politika i shërben njerëzve dhe pse jo dhe ju i drejton drejt zgjidhjes të problemeve. Po çfarë thon njerëzit kur shkojnë tako në rrugë? Po në fakt interesante, ka prej tyre që shprehin revoltën me fjalë që mbase do i shprehin me pip. Me këtë tipin për shkak ja hodha, iku njëri. Po për dënë tjetër që thot. Jo, është interesante. Ka njerëz që duan thjesht të takojnë. Ka njerëz që ju kanë ngjallur shpresë dhe kjo është moment shumë i bukur. Ka njerëz të cilët janë skeptik dhe ti ju flet, i komunikon. Ka nga ata që janë shumë të pakt pastaj që domethënë pa pyeta dikë që ai e kënaqur me pension 120.000 lekë kanta, po më delem tepron. Mora vesh me ta mora vesh. I thash më del te tepron, i thash do të vi ditë të pyesit as ti del. Kështu që është shumë interesante. Mbase nuk e di nëse ndonjë ditë ju nga çunat do mendoni të jeni politik, ti në fakt ke hyrë pak. Se e antar i Këshillit Kombëtar. Unë jam larg, kam një çik frik. Shiko, muzika ka një gjë shumë përbashkët në politikë. Unë e kam pa gjithmonë si pjesë shumë interesante. Edhe që në kryet e erës, shumë këngë të ndryshme që ishin pjesë fushatës, është një moment inspirimi, është një moment karikimi, është një moment që e lidh, se edhe muzika i flet problematikave, sidomos muzika rock.
që i flet revoltës, është e përkryer për opozicë. Jo, këtë e dim sepse ju nuk e dini, po Grigelci ka qenë iniciatori i himnit të Partisë Demokratike që kemi bërë bashkë me Renisin, dhe po të them edhe në studio ka ardhur, vinte dhe na tregonte domethënë se çfarë mendonte, si duhet dilte muzika, dhe më tha rond, sa më rond, ti je mundur, ti je rond fare rock heavy. Po sepse çfarë ndodh në ato momente, Partia Demokratike ishte në sulme të vazhdueshme. Dhe se kemi dëgjuar këshilltarë pas e mes fushata kanë ardhur këshilltarë. Shiko, më mend diku para shumë vitesh këshilltarët e huaj It's a Beautiful Day në propozonin në fushatë. Ndërkohë ne dojmë Final Countdown. Kupton, po flasim 2005. Dhe ata thanë absolutisht, noi vendosin vet diku, pa diskutim, It's a Beautiful Day ngeli si këngë zyrtarisht, por duke e vendosur ne, njerëzit perceptuan Final Countdown. Do njerëzit kishin nevojë për revansh, kishin nevojë për reagim. Dhe në një moment ka qenë opozita në momentin përpara 2 vjetësh kishim as logo, as vul, as komisioner, as gjë, ne ishim në sulm. Ishim në sulm dhe ne nuk mund në sulm ne do kthejmë përgjigje. Që ne rezistojmë, ne jemi, madje ju e mani mend shumë mirë që në tekst kishte edhe një shprehje që më pas e konsultuam dhe që më marri më. Po, e mend, fillim fare. Strofa parë ka qenë strofa jote. Jo, ka qenë më vonë, ka qenë strofa e Renisit e më shumë mirë. Ta themi si ka qenë. Tu ju mo? Ka qenë fuck you, e marri më të me. Po, ka qenë, po. Qa thonë? Ka qenë diku. Propozimi juaj. Qa veni që kjo fuck you? Ishte në refren, ishte në rreth fundit. Jo, ka qenë mas në bridge, mas bridge-it këngës. Mas bridge. Emrin tim mos e zej me goj, ka qenë përpara fuck you, ke shumë drejt. Ja, mirë se ne, shihni. Ajo ka qenë. Ku të kujtu më plako. Nëse gjithsesi është unë gjithmonë kur bëj koncertet e mia që jam koncerte live, gjithmonë është kënga që i karikon më tepër njerëzit. Paska se është është mu pëlqen shumë edhe si linjë muzikore, gjithashtu se nuk jam specialist, pëlqej shumë muzikën në fakt. Dhe ka muzikën e gjë. Ta marrin vesh të tjerë. Në fakt mëngjesin, në ditët kur kam pak të rezi, mundohem ti, sidomos kur shkoj në dush, e filloj me Vivaldin dhe. 4 stinët e Vivaldit i kam, domethënë shkoj dhe mbase derisa mbaroj uji, shkoj deri ke dimri, po dimri se gjë të plot. Kështu që po darkën ju e dini e mbyll gjithmonë me rock. Dhe nëse do zgjidhja dikur Celentano ka thënë që ka 2 lloj njerëzish, lento dhe rock, pa diskutim që unë do të isha rock. Po, ne të njohim. Ta marr vesh dhe publiku. Është vërtet. Ta marr, mbam të gan të këtu vite përpara. Majme gjithmonë aty i shmendur i publikut. Është interesante është në fakt se ka shumë emocion si muzikë. Ka shumë art. Dhe her pas here vjen keq në fakt që shumica e të rinjve sot nuk e kanë të preferuar, pasi ka poezi, ka art, ka reagim, ka inspirime dhe her pas here më ka bërë, ja të themi diçka që se kam thënë shumë mes muzikës së rockut edhe përfundon në shtëpi, për shembull që jep pinë i got, e po dëgjon çik rock, e kështu me radhë. Vjen momentesh po flet me rindën, që cila është nusja ime. Vjen një moment dhe lodhet, edhe vëzë gjumi. Ti si e lodhur? E mush prap gotën. Aty dëgjon rock, më gjej vetëm në qetësi kështu. Edhe të vjen ndonjëherë me të shkruaj ndonjë poezi. Nuk kam mesur larg, e kupton. Nuk ke shkruajt, ha? Po, patjetër. Çfarë thonë? Patjetër. Ke në telefon? Ja, lere mos e vën siklet të shikoj. Shiko, vetë ka shkruajt. Shiko, vetë kam shkruajt, po janë për vetëm vetëm ta. Vetëm me gotën para me muzikën rock personale. Aksidentalisht vjen fama. Janë ndjesi personale që e kam menduar njërin prej tyre, në fakt, do ta flisja me ju, në fakt, pse jo, nëse do i pëlqente ta bënim këngë. Po mbase do ngelet ti moment ta marrim këtë fushat. Kemi verën përpara. Tamam. Kemi verën përpara. Do lidhemi në verë. Diskutojmë këtë gjë. O Gelso, ta nisim nga fëmijëria. Ku i rriti herë? Në çfarë zonë të Tiranës i rrit? Unë në fakt jam rritur në Korç. Në Korç. Pas klasës 8 kam ardhur në Tiranë. Si ka qenë fëmijëria në Korç? Na tregoj çik. Si ishte? Fëmijëria ka qenë aty mes sokakëve të sokaqeve të Korçës ose rrugëve të Korçës. Ka qenë shumë e bukur në fakt, sepse ka qenë një epokë kur ti i përjetoje, duaje, e ndjeje veten që ishe fëmijë.
ka qenë periudha të trazuara, se takon, domethënë vitet pas 90-s ndodhen ndryshime të mëdha në theshtata të gjitha me radhë. Ka qenë periudha 41. Domethënë gjë I ri, shumë veta nuk e din. Mosha jeme, ja ku e ke moshatar. U plagët e çuna, plagët. Do ta mbajmë vetëm, do ta mbajmë vetëm. Në rregull, nuk na javë, nuk na jemi para sa jemi. Rriti. A jemi ne që përtasim, a jeni gjallë? Ja pra, jeni gjallë. A jeni gjallë? Ne jemi. Ne pra majmë ndezur flagën. Po se është për robi plagën kur do ka qenë femëri shkruaj interesante mes 100 problematikave, por edhe na ka rritur pak më shumë sepse kaluam shumë dhe ato perceptimin mes syve të familjarëve të babait dhe të nënës. Në ato halle që ishin e kemi kaluar dhe e kemi pas si ndjesi të fortë. Po përballë me Tiranën kur erdhe? Si ishte? Në 98-ën. Pse erdhe ti? Kam fitova të drejtën, kishte një konkurs për shkollën e mesme ekonomike. Dhe fitova të drejtën, isha atëherë mes një kolegji në Selanik dhe të ardhur në Tiranë. Fitova të drejtën studimit pas konkursit. Vendosa të mos zgjidhja Selanikun dhe të zgjidhja Tiranën. Erdha vetëm në fillim. Kam ndjenjë 2 javë në konvikt. Në shkollë të mesme. Shkollë të mesme. I ekonomiko aty ke parlamenti përballë. Aty përballë për 10 vjetër, po te Rogica, ish pedagogjike. Aty ishte edhe konvikti. Ishte 2 javë, ishte si kazermë ushtrie, kishte 12 Si kanë qenë rrugët 98 në atë periudhë aty plaga kanë qenë gropa e më shumë mirë. Se di sepse. Po ka qenë periudha, ka qenë periudha gjithmonë më shumë ka qenë edhe jo vetëm në 98, por deri vonë fare. Mas 98, po. Mas 97-s, dhe Tirana u përballa siç ndodhte Korça, sido që ishte pak do të njifeshe me këdo dije problematika gjë. Po Korçë ka pas rëmuj atëherë qytet si më silencioz. Ka pas qytet, po s'ka pas qytet pa rëmuj atëherë. Ka pas më rëmuj. Më ka pas. Madje për shembull mu personalisht ka shpërthy bomë në shtëpi në atë periudhë, që ta dish domethënë e këtë mes të tyre gjërave dhe shqyr që shpëtuam. Kështu që ka qenë rëmujra këto na kanë formëzuar. Unë për shembull I lidhur me politikën është se babain e kam thënë dhe në emisionet e kam pas themeluar Partisë Demokratike. Dhe ai ndiqte ato lëvizjen e fillimit dhe e shikoja politikën nëpërmjet syve të tij dhe doja ta ndiqja dhe jam formëzuar në një farë mënyre dhe pasi e kam njohur vet Partinë Demokratike si forcë politike dhe angazhimi tim është rritur për një shkak të vetëm, jo vetëm për të themi brumosjes brenda familjes, por kuptova që është një parti që ka ridimensionuar gjithmonë veten, ka patur forcë mes tyre njerëzve të ndrojë gjithmonë mënyrën e trajtimit me njerëzit. Dhe ja ka dalë, mos harroni, në 97 u largua me armë. Në 2005 erdhi me votë. Kështu që në këtë aspekt aty Nëse gjithsesi se unë Renisi e kemi cek dhe disa herë tjera, më them drejtën se ti ke qenë pjesë e FRPD-s. Kështu që e kam thënë më djeç. Po, e kam thënë disa herë që me të vërtetë aty un kam pasë nëpërmjet te e kam njohur, se dia fare Renisi mbase mund të jetë më i mërshëm, po unë e kam pa vonë se çfarë çuna shjeni, domethënë, se çfarë djem shjeni. E para respekti, e dyta jeni tamam çuna me të cilët keni bagazh, çuna me të cilët ka nevojë, domethënë flasi robi, një njeri ka nevojë të ndajë dy para muhabet me ju. Dhe kjo është për të vlerësuar. Por nga ana tjetër, jam i skeptik për disa figura që ka akoma, vazhdon të ketë akoma Partia Demokratike. E që bënë për cigare. Jo, për kërësi. Por e di që majoranca aty mrena, do me thënë janë djemë tri, cilët me të vërtetë duan këtë vend, dhe ti e rasti konkret dhe më mirë se sa ti nuk mund ta përfaqësoj për mendimin tim atë forcë politike. Unë të më kuptoj, domethënë, dhe ne kemi diskutuar shpesh për këtë çështje, po ki parasysh një forcë shumë e madhe politike dhe e rëndësishme është të ketë të përfaqësoj gjithkënd nga stresat e shoqërisë, nga problematikat, po pse jo edhe nga lokacioni apo po dal ke reformimi që është bërë shpesh herë partisë, domethënë që keni gjatë forcën gjithmonë që ti bëni reformim edhe të brendshëm Partisë Demokratike. Kështu që kam përshtypjen që me ardhjen tuaj nga FRPD-ja, nga këto djem që janë të mirë. FRPD-ja ka rritur ti ke qenë sekretar përgjithshëm i FRPD-s dhe Prosi Belindi ka qenë kryetar. Po. Edhe kështu që unë kam kaluar 3 kryetar në FRPD. Në fillim ka qenë Sokolov Dashi, ku unë kam qenë pjesë e FRPD-s, më pas Gerd Bogdani, ndjes pas të dy për fat keq. Dhe Belindi dhe në fund drejtova procesin dhe që u zgjodhen organet e drejtuese, tani doli Besardi. Por po të vësh re me kujdes, ky institucion e përshëndesim dhe Besardin që e duam fort. Përshëndesim edhe Belindin dhe Besardin. Ky institucion
ka arritur të prodhoj pavarësisht diskutimeve që shiko se partia nuk është shumë e hapur, ka arritur të prodhoj gjithmonë politikanë. Domethënë si shkollë politike dhe politikan Stofi, e kupton se Sokolo Dashi ka dalë që Lere se për Kolin kam pas shumë respekt. Po pikërisht. Shumë respekt. Por edhe më përpara kanë qenë Gen Strazimiri, I cili ka qenë kryetar forumi. Është ruajtur kjo tradita e një partie të djathtë të qendrës që kjo organizat të marrë rëndësinë e duhur. I vetmi moment ku organizata u godit ka qenë 2017, kur Basha vendosi të mos kishte asnjë përfaqësues. Dhe kjo na dha forcë gjithmonë më shumë për të rezistuar. Dhe jo më kot, FRPD-ja ishte ajo që I nisoi foltoren. Ishte ajo të cila filloi reagimin. Kështu që nëse do flasim për modele të mira, është modeli kur ti kalon sprova të caktuar. Se të marrësh një të ri ta fuzësh në politik nuk është model. Është makjazh. Ama të krijosh një strukturë që I rit I provon, I përball me votën, I përball me organet, derisa arrin pjegurin për të qenë për të përfaqësuar shqiptarët, ky është modeli dur. Ky është modeli që Europa sot ka. Se kështu shumë e thjesht, po të marr, po të vendos. Atëherë ti çfarë je? Je thjesht njëri që e di që të ka vendos vetëm kryetari, je njëri që do tentosh të jesh gjithmonë servil I kryetarit, dhe ky model prodhon servilizëm. Ndërsa modeli që ti ke përfaqësuar disa herë, është një model që nxjerr një politikan karriere, nxjerr një politikan që e ka provuar votën, dhe nesër pas nesër mund t'i përfaqësoj njerëzit, mund t'i përfaqësoj shumë ato problemet reale të njerëzve. Kështu që FRPD-ja, më thuaj. Grigels. Sa janë listat sigura 12 deputet në Tiranë? Ore, më falje për naivitetin. Tani kjo puna listave të hapura. Si është? A nuk ju futi shik në konkurrencë me njëri tjetrin ju? Domethënë është çike. Po mirë, po pyes, naivitet komplet. Naivitet komplet. Rrugica natën, të shkuar në shtëpi. Jo, nga një anë është gjë e mirë sepse mirë e tha edhe Grigelsi, domethënë që të vend të sprovon sepse e shef se ku je, e shef se sa ke mundësi me dhën, e shef sa je I aftë që të bësh politik, domethënë nga një anë është gjë shumë e mirë, po kur vjen puna, kur grumbullohen ne tek partia. Pra ne nisëm, nëse janë 12 dhe sa vende mund ngelen për aq kandidat sa konkurrent. Patjetër që janë shumë vende. Se ki parasysh që Partia Demokratike nuk po synon të marrë 12 deputet, po synon të fitojë zgjedhjet. Po. Edhe zgjedhjet fitohen me 17, me 18, me 19 deputet. Pra që ngelen rreth 6-7 vende, po them. Që do të thotë që do të thotë që konkurrencë ka një konkurrencë, duhet të jetë një konkurrencë e shëndetshme. Për vetë faktin që të gjithë I vendos në pozita pune për të punuar. Por në fund të ditës politika kjo është, nëse unë do të zgjidhja, unë ja kam thënë kryetarit Doktor Berishës edhe përpara primare, pavarësisht se mora rezultat shumë të mirë, që do të preferoja që ditën e parë që hyn në parlament. Më fal ti dole në 5 primare dhe kam dalë I treti kam dalë. I treti kam dalë. Podium me fjalë. Po kam medaljen e bronz. Me ushbos janë amfiteatër domethënë. Medaljen e bronz, po. Allah. Ideja është që do preferoja që atë derë për herë të parë ta hapësh me votbesimin e qytetarëve. Ajo ti jep më shumë integritet, më shumë besim për t'i përfaqësuar ata. Dhe ky do ishte modeli më I mirë. Pa diskutim që të jemi real do të ishte shumë e thjeshtë të jesh në listë mbyllur. Dhe patjetër që nuk mund të them që shikoj se unë do punoja njësoj. Nuk mundet, qenë njerëzore nuk mund të funksionojë ashtu. Në moment do gjej një pak kohë për shembull me dëgjuar çik muzikë, me pinë kohë të kështu. Ndërsa dalja në listë hapur të detyron të luftosh vot për vot. Dhe që sot të fitosh zgjedhjet duhet të kërkosh çdo vot të mundshme. Që ti të provohesh në hapin e parë të politikës drejt arritjes të një qëllimi të madh për një njeri me ambicie në politik, që është hyrja në parlament. Hyrja në parlament është kjo gara më e mirë dhe unë kam bindjen absolute që jo vetëm unë, po disa prej nesh do t'ja dalin më së miri dhe është një moment që po jep një frym, një fytyrë fushatës Partisë Demokratike në përballje me një kontrast shumë të madh, se s'dua të bëj politik, një kontrast shumë të madh me kë kemi përballë. Këtu për shkak të njësia ku ne jemi. Lere mos përmendni emra. Po t'ju thoja që kemi mos përmendni emra. Po e lëm këtë. Mos përmendni emra. Ne lëm këtë diskutim. Me raporti familje politik si e ke këtë moment. Po mundon. Në këtë fazë nuk e se familja po mirë kupton.
Ka momente në fakt që edhe s'të mirë kupton, por që mundohesh ta zgjidhësh. Është po mbështet shumë. Domethënë dhe patjetër që prindrit kanë mbështetur gjithmonë pa kushte, por edhe rinda po mbështet shumë. Madje domethënë në këto momente është e vetëm në hallet që mund të kenë kalamajt. Madje dhe fëmijët po mbështesin. Vajza ka dalë bën fushat në klasë 2. Ku i babit të thotë shoqës vet për votoj. Vjen mu fola, do të votojnë, kanë bërë 4 vota më thotë mua. 4 vota nëse djali kërkoi një ditë mora me vete se kërkoi që të ishte në fushat ta konceptet është më i madh 11 vjeç. Dhe erdhi atje madje tha ka menduar të bësh një video kështu, filloi kjo pjesa se po kryetu dhe duke dhënë ide. Kështu që është interesante. Big Brother. Votoni. Është interesante në fakt. Dhe kur të ndjekin, të japin ide, të kanë ndjek në gjithçka, ri deri vonë kur ka ndonjë emision, ri deri vonë, edhe refuzon të flerë, edhe merr Erinda në telefon, të lutem thuj të flerë, po i thotë ty nuk flej. Hyrja fillimisht në politikë, domethënë se ti e kishe the, e ke pas qenë gjenez nga familja, nga ytat. Po hyrja si ishte, domethënë si e more përsipër. E ke dashur gjithmonë, e ke pas pasion domethënë që të merresh me politikë apo? Ka pas, shiko, kjo fillon hershëm që në të themi në organizimet e para në për kur je në gjimnaz, jo përfaqësimi njerëzve, jo që janë ato qeveritë studentore. Kam qenë dhe pjesë. Qenë herë president? President shkolle? Kam qenë, jo presidenti i shkollës ka ajo periudha. Ka qenë kjo te shkolla ku un kam qenë, ekzistonte pak ky koncepti i këtyre të rrethave dhe të Tiranës. E kuptoj. Dhe ti sa kishe shkelur, të desh të doje pakot të merja të popularitetin, të themi. Po senator, që senator klase? Po kam qenë dhe pjesë e qeverisë studentore. Është vërtet që senatorët e klasës janë spionat e zyshës apo? Po thua në gjimnaz nuk kam qenë senator klase. Nuk kam qenë. Jo, nuk kam qenë, por ka patur mes tyre spionëve, pastaj vitin tjetër është ndruar. Kemi vendosur ideal të mirë. Po edhe përqasja për të përfaqësuar, për të qenë vjen kështu si vjen natyrshëm. Vjen si natyrshëm, është ke të pastaj si ka qenë kontakti, me kontakt në pas fillove duke një poster në për shtylla se kështu filloi punë. Po, ka qenë te njësia 5, edhe mos gaboj kanë qenë zgjedhjet e Spartak Gjerës. Ka qenë fusha për kryetar bashkie, ka qenë fushat Eja me ne, atëherë ishte sa të ri me bicikletë, sa goca të lezetshme kështu, që thonin Eja me ne dhe dilshim me bicikletë. Ne fillum aty duke aktivizuar me disa takime dhe këto ngjitet e postrave, e cila ishte një moment që mund të konsiderohet shumë. Më tepër për gozat pas keni shku fillimisht. Unë jo. Se duhet ngacmu. Unë jo, po patjetër që mund ndodhe ose tash dihet e muhabet, një vend me të rinj. Pas puberteti. Një vend me të rinj. Normal. Çfarë do diskutosh? Po ajo historia. Kjo pas menë ke Spartak Ngjela. Ja. Ma hidhni nga ato. Kam qenë me induksion. Natyrë kështu që aktive. Po ai momenti që dilse kështu për të ngjitur postera bëj atë gallatën qef, pastaj takoheshe kështu pishe pjesë një organizate. Fillon të pëlqen, domethënë rrit atë rrethin shoqëror, njerëz të grumbullimet këndshme sociale. Dhe më pastaj fillon aktivizohesh edhe merr të themi pozicione deri diku drejtuese. Aty pastaj kupton që ka njerëz që të ndjekin, kjo fillon të pëlqen, që ti flet, ata thot po të shikojmë pak si të lider të ti. Kjo ndjesia, më shumë se sa autoritet, ke konceptin që ata kanë besim këty. Po, të gjithë fjalë. Dhe ai besimi të jep një vetvlerësim. Edhe populariteti bën vetë pastaj. Të ndjesh mirë, është adrenalinë në vete. Dhe fillon pendje. Pastaj në fazë më të pjekur fillon kupton edhe më shumë. Dhe ka qenë disa momente në fakt unë mendoj që një njeri nuk mund të ketë pjekurinë maksimale për të përfaqësuar njerëz në parlament pa kaluar fazën e të bërit baba. Ai ke komplet këndvështrime të ndryshme të jetës nga një moment në të qasje ndryshme. Për çështje ndjeshmërie po thonë? Jo vetëm po ke qasje ndryshme, domethënë të rritesh një moment caktuar, un kam pas konceptin që Aleksandri Madh në moshën 20 vjeçare kishte pushtuar gjysmën e botës, agresiv, pse jo her pas here dhe prepotent me njerëzit. Kur fillon pas bësh familjar, bësh me fëmijë, kupton hallet gjërat e ti ke një ndjeshmëri ndryshe ndaj zgjidhjes të çështjeve.
Dhe kjo të krijon, të jep një pjekuri shumë funksionale për të parë hallet e njerëzve. Nëse deri dje do të thoja që nuk dalin parat, punon shumë, sot e kupton që mbase njerëzit duhet punojnë aq sa duhet dhe duhet t'y dalin për të jetuar. E kupton kjo se ta ndron kontekstin. Në moshën 28 vjeç thoya punon shumë, nëse duhen shumë para, punon shumë. Ama masi bëhesh familjar, masi kupton më shumë mbi çështjet, është që ky vend, paktën ky vend i ka mundësitë që njerëzit të punojnë aq sa duhet dhe të jetojnë mirë. Dhe kjo mungon, domethënë kjo mungon në këtë Tiranën tonë të çmimeve të larta, super të larta. Ajo që ndjen të gjithë është kjo ndjenja pas sigurisë. Dhe këtë ndjen dhe i varfri, i pensionisti që merr 100.000 lekë, 70.000 lekë vjetra ka pensione. E ndjen pasigurinë që të kalojnë muajin që ndihmojnë, po e ndjen sot dhe ata njerëz që kanë të ardhura. Ka një ndjenjë pasigurie ankthi që çfarë po ndodh nesër. Çfarë po ndodh nesër. 2 momente kanë qenë të vështira shumë në jetën time. Ka qenë momenti kur të themi patëm çështjen e shtatzanisë të vajzës, ku për shkak të një gabimi të një mjeku rrezikoi shumë jeta edhe nënës edhe e vajzës. Për lindjes së parë, dhe ishte një absurd që kur shkuam në Itali në fakt për ta parë, nuk e konceptonin do se mund të gabonte një mjek të tillë. Dhe më pas në atë periudhë mas i lindi vajza, zori një diagnozë që nuk dua ta përmend, që pas një muaji që bëra vizitën e vajzës kishte asgjë, dhe kuptove ti që shiko se kjo mjekësia këtu vjen një moment të shkakton një stres shumë të madh, edhe po i patë paratë, edhe po i patë, edhe po shkove në privat. Se mirë ata që si kanë. Që do të thotë që nuk i kemi afruar siguri njerëzve. Për te kësaj, kur kam fut djalin për herë të parë në shkollë, nuk po dija ku ta çoja. Unë e kam djalin në shkollë private për ishte vërtetës. Dhe ti, se po i shpenzon ato para, po prap nuk ke siguri mbi atë çfarë ai po merr në atë shkollë. Dhe janë 2 momente shumë të rëndësishme që kanë qenë dhe momente që nusja më thonte her pas here që pse s'po ikim. Edhe kemi menduar një moment, por unë me këmbgule më të madhe, se po ku do ikim, ndërkohë që nëse ne tentojmë për këtë. Të fillosh nga fillimi diku tjetër. Jo, për te asaj, ashtu jam guximtar në natyrë. Domethënë nuk e kam probleme atë çështje. Por ka qenë momente kur edhe do studioja, unë e vendosa që do jetoj në Shqipëri, në këtë vend. Dhe asnjë si thuhet kurrë se si dihet jetës. Por jam mundu ta mbaj dhe them ne ja dalim. E kam shumë të vështirë të dorëzohem. Shumë të vështirë në jetën time të dorëzohem, e kam shumë të vështirë. Dhe pasioni më shoqëron në çdo gjë. Ma ju e dini dhe ku më shijon diçka më shijon dhe do ta bëj, do kërcej ashtu si çmendur apo do, sepse është pasioni mbi të gjitha. Ajo që na bën njerëz të cilët i shohim ngjyrat e jetës, është pasioni me cilin jetojmë jetën. Edhe pasioni me cilin bëjmë politikë. Po janë të ndërthura, normalisht janë ndërthura. Sidomos kur e bën me të vërtetë me pasion dhe e ke ngulitur në koshiencë. Siç e bëni ju muzikën, siç dikush tjetër bën profesionin e tij, kështu që është luks i madh, është luks shumë i madh të bësh profesionin që ti do. Edhe të paguash për këtë çështje. Ne jemi të parë që i themi Zotit faleminderit 100 herë. Kështu që pavarësisht uljes dhe ngritjeve dhe momenteve të caktuara, sepse ky lloj realiteti ka prodhuar momente për gjithkënd nga ne. Që kemi menduar disa herë, jemi në atë që duam. Po që nëse domethënë fakti që ti ke vendosur të qëndrosh në Shqipëri dhe pse thosh ke bërë një sakrificë, nëse mund të quhet kështu, duke pas parasysh kushtet që ky vend ka. Imagjinoj që kjo fjalia më fal që po të ndërpres që po thuti, imagjinoj në çfarë grade është fakti që ke vendosur të jetosh në Shqipëri, që do të jetë komplet e kundërta, që këtu është. Ç'do të bësh? Tamam. Gjithë ikin, kupton? Jo, desha më thënë këto që fakti që ka vendos Grigeci për ta bërë këtë, ta marrë këtë vendim, meriton një dhuratë, mendoj. Meriton një dhuratë. Jure. Kemi gati. Jure. Kjo është nga të fortit. Ka lek. Grigelso? Lek s'ka. Ne jen, japonez. E shoj bien çashë. Faleminderit fortit që na përkrani. Me Tirana. Me që je kandidat në Tiranë. Çe ka fix.
Mos i prish flokët. Mos kaq se do. Logo e TR-s është bëm në konceptin e New Yorkut kam përshtypjen, që është Po, është e New Yorkut. Çega fiks. Ka disa gjëra të tjera. Duhet bëj Tirana si New Do Yorku. ishte mirë ta kishe vendosur një nish këtu tek Kapelia. Është zona e Kapelia. Ai është zona. Dakor jam unë. S'kam ndonjë kështu. Ç'është? Ishte aty brenda, kam shumë se një dhuratë? Taste the feeling. Te nga ana tjetër s'po e kthejmë se është çik vulgare, po. Çfarë vulgare? Çfarë thot? Cica. Taste the feeling. Jore. Si është kështu? Kemi edhe këtë. Sa ishte Coca-Cola, kishte cica. Ka cica. Edhe këto letrat janë kështu me bazë të figurave kombëtare. Se më mirë se Coca-Cola. Të betohem që po. Sidomos për mua që spi cola fare. Ja dhe i targ me. Faleminderit Fortit. Faleminderit shumë. Gjithashtu falenderojmë dhe sponsorat e tjerë, përfitojmë nga rasti. Falenderojmë Laserway Clinic që na ka për krah gjithmonë. Mos duhet kjo se unë po rrik shumë, mos duhet ta shtyjmë çikë Laserway kështu. Apo mirë është. Më mirë. Laserway del edhe ka kamera ne. Kështu që faleminderit Laserway. Faleminderit Laserway. Ty të dy të Laserway, a? Të dy ke Laserway. Kam dhe i shokun që ka qenë aty. Kemi një shok për bashkët, e di. Po mirë, si kanë dalë keq. Bukur i kanë dalë. S'do të dalë emri. Bukur super fare. Kam dhe unë një shok tjetër që njihni të dy që na tha doktori. Po, ja them mbrapa. Okej. Edhe një personazh shumë i famshëm. Faleminderit edhe Jack Daniels. Faleminderit Jack Daniels, jeni shumë mirë. Rrofshi për suportin. Kështu di gjelso, për ne po them. Grigelso. Po pastaj mas shkollës mesme hyre në këtë ekonomiku, bësh shkollën lart? Po, tek fakulteti i ekonomisë. Më pas gjatë kohës fakultetit të ekonomisë, po dhe gjatë gjimnazit dhe pra ti me formim me disa projekte. Ti me formim në ekonomi. Në ekonomi. Me projekte të ndryshme, madje shkruan një gazetë dikur në gjimnaz për gjithë gjimnazistët. Bashkë si. Nxorëm një gazetë atëherë që ishte ndryshe, e quajtur Skup, dhe mas numrit të parë edhe drejtoresha. Jo, ishte për ekonomikun, Petroninin, Samiun, sepse bë me një staf interesant. Ishte interesante, po që nga detyruan të ndronim emrin për shkak të këndvështrimi të drejtoreshave, të cilët ç'është kjo, kemi fjalë të bukura shqiptare, okay, po ne ishim adoleshent, donim ishte anglisht. Jo, ishte vetëm titulli Skup, që është gazeta Skup, kaq, domethënë gjithë pjesët e brendshme, pastaj kishte edhe momente argëtuese, po kishte edhe kritika, kishte njerëz që shkruanin, pastaj më pas organizuam disa debate mbi këtë çështje. Më pas të themi në periudhën e fakultetit kemi qenë bashkë me dy shokët e mi, i futëm një biznes, i japëm këtë një kështu sallë lojrash, ka qenë ndër të parat. Jo PlayStation, ka qenë këto Counter-Strike edhe Call of Duty. Kompjuter kështu. Counter-Strike edhe sa nisi është i fiksuar mas PlayStation, i pranoi direkt ke PlayStation. Kishte PlayStation, edhe aty ishte një moment që provum biznesin, madje ishte një moment i këndshëm në fakt, sepse fitonim shumë. Ti ishe 19 vjeç edhe të fitoj. Po pastaj si gjithë shqiptarët u futën gjithë aty në atë trege, filluan hap gjithë ulçmimin. Klasën edhe lotët pastaj. Kështu që tani prej kohësh drejtoj një biznes në fushën e botimeve dhe shtypshkrimeve dhe të komunikimit. Kështu që ajo është, por patjetër pasioni dhe angazhimi kryesor, sidomos këto vitet e fundit, është politika, është kontakti me njerëzit. Dhe tash është momenti i zgjedhjeve, është momenti i sprovës, është momenti bum. Po nëse nuk ndodh ashtu siç ke dëshirë ti rezultat. Çfarë do bësh? E para unë mendoj që kemi të heqësh dorë nga politika apo në fakt e kam menduar. Edhe do ja them dhe momentin që kur ka qenë moment në 2021 kur pasi humbi prap zgjedhjet, nuk dha dorëheqjen. Në fundit. Nuk dha dorëheqjen Basha dhe ishte një moment tash nuk e kuptojmë këtë politikë. Do ishte pa konceptueshme të humbësh 4 herë, 5 herë, ti mos japësh dorëheqje. Dhe aty fakt i komunikova dhe e rindës që tash kaq nuk është rruga ime, sepse nuk ka më logjik fare. Nuk shkon, ka një problem kjo gjë, kështu që më sa duket kam investuar këto 15-16 vjet, kam qenë gabim në atë që çfarë kam besuar. Edhe momenti pastaj kur ai
nxori nga grupi parlamentar Berishën, doktor Berishën, e qenë në makinë bashkë me fëmijët, duke u kthyer nga Lalzi. Nuk se thot s'kemi qenë duke u kthyer nga Lalzi, meqense po më dëgjon, po unë mbaj mend që kemi qenë. Është Mandela efekt. Kupton? Tamam. Edhe tha del në radio në këtë një moment unë s'fola fare, nuk se thot merret, ndërkohë që ai ka pas kundërshtim gjithmonë me këtë çështje, pse merresh me politikë. Po s'ka dash, nuk është se është e vështirë në fakt, jeta politikanë është vështirë. Pasi ki parasysh që domthon ke orë të vona, mungesë të familjen, gjithë me radhë, stres, një publik. E kupton? Dhe aty ishte nusja që më inkurajoi. Merre tani në telefon Berishën, thuaj çfarë nevoje ke. Edhe unë ngjitem janë 10 sekonda, pa fol. Ai prap. Po merre pa tash, merre. Përqësu me veten ndërkohë. Merre. Edhe unë i them e kemë numër, kaq. Po tash ta marrësh, nuk është se mora doktorin. Por që patjetër që ngrita telefonin dhe mora shumë bashkëpunëtor të mi. Dhe ajo që ishte interesante dhe që më karikoi është që për shembull sa biti telefoni, po, jemi, se ma dini meni për çfarë të ishim. E kupton pa i thënë asgjë. Dhe ishte që filloi lëvizja me shumë pasion, si gjithmonë. Dhe pa u dorëzuar, pavarësisht vështirësive. Edhe sot ja dolëm në ato momente askush nuk besonte, ose shumë pak besonin, që ne doja dilnim, ta rikthenim në kursin normal, forcën më të madhe opozitare, atë që ka sjell dikur pluralizmin, që është Partia Demokratike, dhe sot kush e mendonte që sot Partia Demokratike mas gjithë atyre sulmeve të diskutohesh për të fituar zgjedhjet. Dhe kush e mendonte që do t'i fitonte zgjedhjet. Dhe unë jam i bindur në këtë rast, jam i bindur, se s'dua të bëj politik, po jam i bindur pasi jam në kontakt të vazhdueshëm dhe mendoj që është një moment që nevoja për ndryshim e Shqipërisë është emergjente. Ka pak koha për rotacion, them drejtën. Edhe unë që jam i depolitizuar, them shpesh. Ka nevojë për rotacion ky popull. Edhe në rast, edhe lat fitojnë një forcë tjetër politike, të provohet, në rast që nuk del ashtu sikur e duan njerëzit, ngrihen njerëzit tjetrën, ta hedhin atë poshtë. Mirë është me provu. S'ma premtim dhe 100 ditëve të para. Po patjetër. Po. Rotacioni është gjithmonë i mirë, rotacioni është gjithmonë i mirë. Nuk ka sens kjo që po kush do vi mrapa. Ai që është për të ardhur, le të vi. 100 ditë e para që janë, ose çancika 6 muajin e parë, e shef që se kuptohet se ku po shkon. Normal. Çoj edhe vetë teatrin e kështu edhe ndërgjegjëson më shumë politikanë. Megjithëse ai që ka qenë para teje, domethënë nuk ka për të lënë gjëra shumë të thjeshta, dhe kjo është për të thënë, sepse normalisht kështu funksionon në Shqipëri. Një forcë politike asnjëherë nuk ja le thjeshta forcës tjetër politike. Shiko, nëse ti do ndryshosh gjithë mënyrën e funksionimit, është lehtë si duash, është komplet modeli i ndryshëm i cili futet në një lëvizje të shumë të shpejtë. Domethënë, çan ndodh se nëse ti ndron konceptin e ekonomisë, i lem shumë para biznesit. Fillon ekonomia vetë e jep rezultatin, e jep prodhimin. Dhe gjithë diskutimi është që ky vend me kaq shumë njerëz që sot mund të jenë në nevojë me këto rroga të ulta apo pensione të ulta, se ta thash po mundohem të jem jashtë politikës, ka nevojë ridimensionimin dhe se shpesh herë them, Shqipëria madhështore që ne themi, nuk është Shqipëria kështu superfuqi botërore. Nuk është njësoj me konceptin të themi e SBA-s. Shqipëria madhështore është që këta njerëz që kanë vendosur të jetojnë këtu, që si fillim të ndalojmë këtë largimin masiv të tyre. Po këta që do po jetojnë këtu, këta që duan ta ngrenë këtë vend, të jetojnë me dinjitet. Dhe ne i kemi pasuritë natyrore, i kemi kapacitetet njerëzore për ta ofruar këtë çështje. Domethënë numri i madh i turistëve që vjen, të përkthehet në gjithë zinxhirin ushqimor, të përfitojë edhe ai fermeri. Por jo ty ndërkohë fermeri të shkoj t'i kthehen mallrat nga Bashkimi Evropian dhe ti vetëm të blesh të marrësh nga jashtë importosh. Po ti importosh pra, dhe i para nuk shkon, nuk e ndjek zinxhirin e ekonomisë. Që do të thotë që ajo para është të jap mundësitë. Edhe atij që jep makina me qira, ti jap mundësitë. Edhe atij fermerit që prodhon ato domatet, ti jap mundësitë. Edhe një familjarit të thjeshtë që të ofrojë një shërbim për këta turistë. Që do të thotë ato para të turistëve të prodhojnë një Shqipëri ku qytetarët jetojnë mirë. Dhe sot, pavarësisht se numri i turistëve është shumë i lartë, por nuk po përkthehet në mirëqenie për shqiptarët. Dhe do shkojmë në modele të caktuara, siç në këto ishujt Kajman mos gaboj, që sjellja e turistëve thjesht shtrejton çmimin për rezidencët.
kthehet në problem për kthehet në problem vete. Kështu që kjo duhet ndryshoj. Duhet të ndryshoj me patjetër. Ti ke qenë rrethi Grigels, o zoti. Grigels. Dëgjoj të bëjmë kështu. Them disa herë gri, vetëm. Edhe ai montazh. Montazhieri, i shkruaj montazhier. Grigels, ti ke qenë rrethi i ngushtë i Oldashit dikur? Ke bashkëpunuar? Se di se sa i ngushtë, të më thënë, të rreth i ngushtë. Ke kujtime me atë? Kam kujtime, di që në një farë mënyre, unë e konsideroja veten si njeri shumë afërti. Dhe shpresoj që dhe Sokoli më konsideron bravo. Sokoli ishte një stof tjetër politikani, ishte një njeri që jetoi jetën shumë shpejt në fakt. Ishte një politikan që dinte të ishte gangster, por dinte të shionte muzikën. Po dinte edhe të luante vetë në kitar, po dinte të shkruante edhe poezi, po dinte edhe të shionte artin, po dinte të kënaqte edhe me i gotë verë dhe me të themi diskutime apo muhabetin në tavolinë diapazonin e tij. Dhe ishte tipiku i një politikani i cili ishte në thelb shumë i ndjeshëm. Dhe her pas here zgjidhjet që jepte ai ishin shumë njerëzore. Mbase jo aq shumë politike, por ishin njerëzore. Dhe pranaj ishte krejt i veçantë edhe ngjiste ke njerëzit. Kështu që Sokoli që mendoj që mund ta ndajmë për kuriozitet për ata që na shohin. Mbaj mend shumë episode, në fakt. Por do doja në fakt të ishin të mijat. Dhe jo për treguar njerëzve se si e kalonin. Ato janë një moment të mia dhe her pas here i kujton edhe i normali për pas politikanë si Oldashi sot në Shqipëri. Jo më larg se sot, isha në makinë bashkë me shokun tim që po më shoqëron gjithkohës. Pasi është vështirë se duhet flasësh gjithkohës. Dhe duke bërë scroll, kur tak i dëgjoj zërin, prit majt që me telefonin në ato diskurset, në diskutimet që po bënte. Dhe ishte i diskutim në fakt një video kur ai garoi përballë Edi Ramës. Mbasi pak më përpara që po fliste për çështjen e fasadave, që atëre u lyen vetëm fasadat dhe jo, kjo çështja me brek, po. Bravo, kjo çështja e të themi formës dhe jo përmbajtjes, që po e diskutonte. Ishte një njeri i fortë me pend fort dhe që dinte të silleshe në çdo lloj marrëdhënie. Ishte njeri që kishte shumë frikë në një farë mënyrë avionin, por este si avion me makinë. Kështu që ishte shumë e çuditshme. Po pra, për pjesën e avionit dhe të makinës. Ishte shumë, kështu që për atë gjithë ata njerëz se cilët nuk kanë qenë të pak, që kanë qenë afër tij, kanë qenë momente që i ka inspiruar edhe kanë qenë me fat që e ka njohur. Gjithë, edhe unë të drejtën. E vinë shpesher ke. Po, e di, atje e kam njohur, dhe kam bërë shpesher dhe muhabet. Tek Sheshi Wilson. Te Sheshi Wilson. Pas kemi ndjekur dhe tek 15 kaç. Po. Kemi ndjekur dhe atë. Ishte këtë momentin ai që e kishte shumë veçantë. Imagjino ministri më i fuqishëm. S'pyeste fare më. Po, nuk s'pyeste fare, do të më ardh me shiju, me nit mes njerëzve ishin rregulla, ishte e dote e kishte atë momentin e vet. S'pyeste. Po për këto partitë e reja, ose më saktë jo të reja, këto që kanë qenë bashkëpunëtor me PD-n, për shembull Dashi, Gran Shehaj, mendon se ndikojnë negativisht. Mendoj se asnjëra nga këto forca politike nuk mendohet që të jetë forcë qeverisë. Të bim dakord gjithë, dhe vetë ata bim dakord. Kështu që nga ky moment kemi një cedim. Njerëzit duhet votojnë një program të caktuar të një force qeverisë. Kështu që mund të jetë shumicë. Që është ajo e cila do qeverisë, është ajo e cila do aplikoj programin e saj. Kështu që të kesh një parti e vogël që pretendon të zgjesh një deputet, të kesh program s'ka kuptim. Pse ti s'do qeverisësh. Maksimumi do jesh në koalicion. Kështu që në këtë aspekt mendoj që krijimi shumë forcave të cilat kanë dalë nga Partia Demokratike dëmtojnë opozitën. Dhe nuk mendoj që do arrin të kenë ndonjë dëm të madh, pasi si gjithmonë kanë dalë. Po votat mendon se do i morën nga elektorati gri dhe
kjo mund të jetë mirë sepse më vonë mund të bëhet një koalicion, apo do ja merr votat Partisë Demokratike? Nuk di ta them këtë gjë. Mendoj që çdo vot për forcat vogla të cilët nuk dihet a do prodhojë as do prodhojë mandat, është votë çuar dëm. Është votë çuar dëm dhe jo vetëm kaq, por jep mundësi të fusë një mandat më shumë kundërshtarit atë që do të largosh, që në rastin konkret është Rama. Pra ti mendon se janë të influencuar nga pozita aktuale? Jo, ajo nuk, domethënë çfarë, nuk do doja ti paraqykoj, pavarësisht se ka forca që mendoj që janë të investuara nga Rama. Po përtej asaj, çështja është që në momentin që ti e çon votën dhe nuk e di a do nxjerr mandat, apo ja është votë e djegur. Është votë e djegur. Që do të thotë ti nuk e ke shprehur dot vullnetin tënd, përfaqësimin tënd. Dhe përtej kësaj që është votë e djegur, është që kjo pjesa e të djegurës i jep fuqi, është një votë e munguar për kampin opozitar dhe i jep më shumë mundësi të fusë një mandat më shumë Ramës. Kështu që kaq në këtë aspekt, pa dashur ti paragjykoj, por në një logjik krejt të thjeshtë do ishte mirë të ishin në një front opozitar gjithë, pasi këtë radhë nevoja për të përballur shumë e madhe, nevoja për të arritur rotacionin është shumë e madhe. Është një thirrje shumë e fortë. Dhe kur po flasim për një që është i gjithë pushtetshëm, po përdor gjithë instrumentat e shtetit, jo të partisë, të shtetit, të partisë shtet. Dhe këtu, në momentin që opozita do ishte e bashkuar, do ishte shumë më mirë dhe për vetë partitë e vogla. Që nëse e kërkojnë me gjithmonë ndryshimin dhe rotacionin, po flas. Se pastaj nëse kanë hyrë për të përçarë është tjetër diskutim. Shohim çfarë do del. Shohim çfarë po na del. Gjelso, si ke planet është i mas ti podcastit, vazhdon, do jesh prapë në terren, apo do me thënë nuk ke fare pauzë? Jo, në përgjithësi nuk kam pauzë, vetëm e pauzë është momenti i drekës. Ka patur për shembull ndonjë ditë veçantë që mund të kem shku më herët në shtëpi, tipik 9:30 të darkës. Edhe që kam dashur të çlodhem pasi është shumë intensive si fushat. Por direkt pas tu është takime, është organizime, agjendës, organizimi i shtabit, dalje në terren, sot kam paktën 3-4 orë që do dal. Staf sa ke? Ke shumë njerëz me vete që të përkrahen apo? Në fakt un kam një benefit të madh, sepse duke qenë se kam marrë nga FRPD dhe një pjesë prej tyre janë njerëz që cilët kam, domethënë pjesa dërmuese e FRPD-s është e të rinjve është mbështet mua dhe kam gati çdo ditë të paktën 12 stenda që funksionojnë në gjithë Tiranën. Perfekt. Kam rreth 100 të rinj që trokasin der më der. Do lek fushata si është kjo mohabeti? Si s'do ka lek fushata, më tallesh ti? Do lek, s'ka ç'bën. Të bën një kapele i bluz, i zyr, i gjë. Ikin, do lek fushata. Domethënë kush ka menduar me një politik? Jo, s'ka mundësi të gjej lekët. Ka parë Linçorin që thotë ka dalë me bicikletë dhe po bën fushatë nëpër Tiranë. Nuk e besoj që e zgjidh me një bicikletë, atë po Arlindi besoj se mbledh dhe ai. Kam parë që më thënë njerëz rrugë që thonë dona. Ka njerëz që ka donatorë kështu e shet, kupton, me një bicikletë ne do bëjmë fushatë se s'kemi lek, pam do lëvizim nëpër Tiranë kështu. Shikoj, nganjëherë kjo çështje e lekëve është edhe çështje besimi, se ti në fund ditës nuk mund t'i përballosh të gjitha me paratë tua. Patjetër që shpenzon ti sa edhe ligjërisht nuk lejohet tjerë. Po. Edhe por ti ju kërkon njerëzve të bëjnë donacione. Për krahasve. Të mbështesin. Dhe kur njeriu të mbështet duke dhënë lek, do të thotë që ka besim të lartë aty apo jo? Normal. Kështu që kushdo që ti jetë, askush nuk i jeth kot. Dhe të mbështet. Pa diskutim që kryesisht miqtë tu janë. Pjesa dërmuese miqtë tu, nuk është se vjen, nuk është se jemi në kontekstin e një fushate amerikane që ti bën mbledhje fondesh, bën një mbrëmje dhe vinë njerëzit aty. Ti miqtë të ndihmojnë. Dhe miqt patjetër që është një raport mes miqësisë dhe besimit. Por nganjëherë edhe një mik i fortë fakti që të ka mik do thotë që të beson. Po, shumë drejt. Se prandaj të ka mik. Dhe ky është një moment që ti kur shef për shembull miqtë tu, shokët tu, rrogtar, që për shembull nxjerrin atë rrogën e ty një rrog. Edhe thonë të hapet aty është një moment shumë për ty, do të thotë shumë për ty. Patjetër. Do të thotë që ti si e vetëm. Se nëse ka një frikë, ekzistencë e një herë pas here është momenti të ka pyetje pas here, jam vetëm. Dhe kur ti ndjen këtë besim, këtë ngrohje të rrethit miqësor, të familjes, të njerëzve, edhe të panjohurve, ai është momenti që ti ndjesh Superman.
Ndjesh nishi. Edhe me kalimin e kohës, kam përshtypjen që gjithë këtë fazë që vërtet është e lodhshme, ti ke për ta kujtuar me shumë qejf, si thosh. Fushata kanë kalu shumë fushata. Sepse ke marrë ndjesi, ke marrë emocione edhe je duke mësu, kam përshtypjen, janë eksperiencë jetë. Çdo fushatësh. Ke kalu po jem front fare, tash jem front fare. Nëse do jo më larg se dije, po sugjeroja një miku tim që kishte djalin sa kishte mbaruar studimet e po vinte nga Londra. Një eksperiencë që duhet të patjetër thash vjen fushat se mëson shumë, si dhe në fushat. Pavarësisht se unë po doja ta trisha në fushat ime, që të kuptoni, Po një moment aty ke gota e dytë kisha një fije sinqeritet që i thash ore do mësoj. Kupton, kështu që fushata të mëson shumë, të jep shumë adrenalin, i vetmi moment të cilët e kam përjetuar çdo fushat, po çdo fushat në fitore apo në humbje. Është dita që mbaron dhe numërimi. Dhe ato 1 muaj, 2 muaj, ku trupi stakohet komplet nga një super angazhim, unë besoj që çdo njeri që merret kalon një fazë të vogël depresioni. Ashtu, Po. Pavarësisht rezultatit. Është nga adrenalina tepër që ka gjatë kohës që punon për fushat. Po. Bie komplet, nuk të merr njeri shumë rradh dhe ty t'i jep një farë rëndësie fushata, edhe kur si e vetë në domethënë ti organizon ke një. Dhe aty domethënë nga kaq rëndësi, nga kaq pompozitet, adrenalinë, kështu më radh ti stakohesh. Pret me thika në fakt. Ashtu është. Vjen dita zgjedhje dhe mbaron çdo gjë. Mbaron çdo gjë. Dhe është prerë me thik, dhe trupi do pa kohë që të përshtatet me atë gjë. Është ajo gjë që bëjmë ne mas koncerteve, që kemi adrenalinë e koncertit. Je i lodh, je durmum fare, shkon në shtëpi, do të flesh, nuk flet dot, nesër një grop se mas koncertit. Adrenalinë është dorë me një. Është adrenalinë dhe por mas fushatës do mundohem ta mbaj veten të angazhuar. Ja do të majmë ne. Ja do dalim bashkë. Do të shëtisim ne. Dalim bashkë. Madje ti s'ka ardhur, se ky ka ardhur në fakt. Kam qenë jashtë. Do ju gatuj, do ju bëj një specialitet timin. Aty rri. Një specialitet. Ja do menuar me zotri. Nuk mund të bëj kështu. Tafti bavti, unë du. Ti ke qenë dhe pa menu. Unë do të them du menun. Do bëj një qingj kështu agrodolce. Kështu s'm ke. Bëj qingj sehati, po më ka thënë në fakt. Po mi për ty do bëj diçka tjetër. Okej. Ai do shkoj. Po deri ke Fiorentina më ke. Deri pas here. Më bën një peshk për gjendën. Ti e di që deri pas here në një specialitet edhe bëj vet, por më shumë për qefin e të kaluarit mirë me miqt. Është ai momenti. Me 11 maj është dita e zgjedhjeve. Po. Me 12 maj kom ditëlindjen unë. Do ftosh ti? Po do ftoj gjithë. Ç'është ky ku do shkoj? Do shkoj ke Selia me festu? I pritash. Apo s'ka motiv dhe do vike. Se do të them dhe një histori të këndshme. Çfarë do ndodhi me 12 maj? Do të them dhe një histori të këndshme. Në 12 maj teorikisht jenë në numërim. Që akoma s'e marrë vesh kush fiton. Rrezik edhe ti s'ke për ta festuar për vete. Akoma s'e. Vadi kam qenë në zgjedhjet e Alim Kosovës, në kërkon atëherë kryetari Çim Babasi ka qenë aty tek njësia 5. Më thotë, "Mund të lutem, më duhesh numërim me kështu më radh." Patjetër i them unë. Dhe gjatë numërimit, po zgjaste numërimi. Edhe ishim ne 2 PD-s përballë 2 PS-s, duke numëruar kështu. Kur era 12 kishte ditëlindje nuse, unë xhaj kisha kështu me vrap të madh. Kisha lënë porosish shokut që më silli buqet me lule, ju them aty dëgjoj, mos kemi llafe. I them në orën 12 ka ditëlindje nuse. Ata këto ishin gra, të PS-sish. Se atë do ta ndalojmë numërimin, ti iki unë ta uroj të jap lule dhe pastaj do e vazhdojmë. Edhe ishte i kryetari komisionit. Kryetari komisionit që dëgjon, jo s'buhet fjalë. Thanë tot pse le më çfarë thot aty, le më djalin më shkojnë. Nuk se dalum numërimin, i numërim patjetër që e lash objektat numërim. Si kiet bes aty, pra ne prapo them. Nuk kiet bes, pra ne votë dëgjoj mua. Do të kthej pastaj. Nuk kiet 5000 vota. Edhe shkova me vrap, e urova dhe u ktheva. Por këtë radhë tashi, deri këtu mbase s'do të vike ty të sjell lule, po një urim do ta bëj. Një urim do ta bëj nga çfarë ka përçon vetë nisi aty. Në unë aty kam përçon. Para e botë. Jelso, keni një mesazh tashi për ta përmbyll për ata që ke qejf të mbështesin. Jo, mesazhi im. Çuni edhe një votoni se më çuni mirë, çfarë do thosh në gjë kështu? Jo, nuk sa do thot për ditë me njerëz. Nuk do ta thoja kur atë që çuni jam, kokë më pyet i tregoj nga jeta ime dhe jam shumë natyral, siç isha këtu ke ju. Dhe ju e dini se njihni dhe jashtë kësaj studie. Por nëse do kisha një mesazh për qytetarët është
ishte shumë e thjeshtë që këtë radhë është momenti që të mendojnë dhe të votojnë me mendje, por të besojnë me zemër. Është një moment që duhet të përdor zgjuarësia e çdo shqiptari për të ndruar komplet korrelacion e kësaj lloji ekonomie e mënyrës si po funksionon gjëja. Nuk është një model i shëndetshëm, nuk është një model ku të rinjt kanë ëndra. Sot ëndrat e të rinjve janë të bëhen të pasur. Kjo nuk është ëndër. Ka kohë për këtë gjë. Ëndrat është të ndjekin pasionet e tyre. Nuk ka më pasione. Kështu që ne duhet ta kthejmë në normalitet këtë vend. Dhe ky është momenti për të menduar me mendje. Për të besuar me zemër është të besojnë ke sinqeriteti i njerëzve, tek kandidatëve. Që do të thotë që të votojnë Partinë Demokratike me mendje, të votojnë programin e saj, të votojnë numrin 1 dhe të besojnë me zemër kandidatët e Partisë Demokratike. Te ai, të cilët ata besojnë që ka sinqeritetin më të lartë, te grupi të rinjve, të cilët ata besojnë që mund të jenë projekcione të së ardhmes në politikë. Këtu kanë momentin njerëzit, pse jo, edhe të ridimensionojnë politikën. Votbesimi ndaj të themi njerëzve të rinj, njerëzve të cilët kanë çfarë përpara dhe po dalin ball hapur për të përballur në zgjedhje, për të kërkuar besimin e njerëzve, është momenti i art që vetë shoqëria mund të krijojë një realitet të ndryshëm politik. Suksese Grigelso. Faleminderit. Tani flasim bashkë me datë 12. Në datë 12 do flasim se ka ditëlindjen që do urojmë, por do na duhet një javë që të kuptojmë se di si zgjasin këto proceset tona të pafundme. Numërime do burr shumë bën zgjedhje në Amerikë, pam. Edhe në Kosovë më duket dalin shpejt. Në Kosovë direkt do po, një ditë mbrapa ishte. Ç'është më bëhet? Një ditë, 2 ditë, po që këtë radhë do zgjas numërimi pasi përtej nxjerrjes të fituesve më pas janë dhe kontestime. Jo, po janë dhe në fillim numërohen partia. Nish sa. Nish. Pasi mbaron kjo merret. Nishi zoti PD do thot. Po disi që ndodh këto fushat, në fushatet e tjera është kur numërohen edhe ta them, demokratët janë shumë pasionantë si natyrë. Dhe socialistët pasionantë. Jo, jam pasionant në shfaqje. Socialistët nuk të falin, po punojnë në rogos. Demokrat, ma ti ka qenë dhe një Barcelet e famshëm, do ta tregoj këtë, se shumë e bukur. Nuk e di jam më mend që ishte një zonjë dhe ditë një dy ke balkoni me ndër këto rrobat. Edhe ishte njëri, thotë, mund thotë, veç njëri. Shikonte ç'është ky? Një herë, 2 herë, 3 herë. Dhe i moment tash i merr policinë. Hale thot policia thot po thot, ore thot se ç'është një socialist, po është balkoni thot që 1-2 më ngasmon seksualisht thot më thot, po çfarë thot më thot, po veç një herë thot, veç një herë. Më fali më thon thot, po ku e mor vesh është socialist? Po ishte demokrat, kishte ardha ai kish rat derës. Kishte hap derën, a? Kështu që në këtë aspekt po thoja që kur vin ato, për shkakun që ka kuti që është në dominancë Partia Demokratike, i dëgjon komisariat ta që PD dhe gren zërin. Aty ngrihet. Po aty është një moment interesant, që shpresoj që këtë radhë të jetë i tillë. Shpresoj suksese. Se tash më erdhi mend një pyetje. Tash duke qenë se deputetët në fund fare janë individ, më kupton, janë ngrenë kartonin, teorikisht flas supozohet që ta ngrenë përbindjen personale që kanë, ndonse bëjnë pjesë një parti politike apo s'është. Është pak më komplekse, sepse pjesë e forcës politike ka një program të caktuar. Ke një program të cilët ti ke punuar, ke një kur je shfaqur përballë njerëzve, je shfaqur me premtimet e programit që do të marrësh. Por ka momente që deputeti mund të jetë i dyzuar. Unë s'e di, domethënë do ta shoh këtë radhë në parlament. Po ti s'ke qenë, po supozojmë se fitove dhe ne ta urojmë. Nëse do ndodh që partia që ti përfaqëson është kundër asaj bindjes, diçka që ti beson, mendon se ke forcën mjaftueshëm sa që ta kundërshtosh me karton? E para besoj që kam forcën mjaftueshëm ta kundërshtoj përpara se të shkoj në parlament, brenda forcës politike. Po dhe pastaj shumica do të mposhtë. Po të shohim kush e ka shumicën. Jo, nëse shumica është gjithmonë kundër teje, po flas, Po nëse shumica e njerëzve dhe çështja lidhet me një premtim timin, lidhet me një angazhim timin ndaj elektoratit, atëherë unë pa diskutim që do votoja kundra forcës në ato momente. Por nuk besoj që
do vi kjo ditë pasi angazhimet e mia që kam marrë janë bërë patjetër. Rastin hipotetik është që unë do shkoj në angazhimet, do shkoj me premtimet, do shkoj me ato që unë kam folur gjatë fushatës elektorale. Dhe kjo është synimi kryesor, domethënë që ka. Po sepse kjo është marrëdhënia që ti ke me njerëzit. Ti ju ke ofruar një kontratë njerëzve. Dhe ju ke thënë që kjo është ajo çfarë ofroj unë. Ata kanë firmosur. Kanë firmosur një kontratë besimi me ty. Dhe besimin pranë ata kanë dhënë. Po, me drejtë. Që ti mos e zhgënjesh këtë kontratë. Dhe së unë po futem politik për të dhënë zgjidhje mbi çështjet që sot na shqetësojnë mua të parë si kryefamiliar, por dhe njerëzit. Dhe po futem politik jo për të marrë një mandat deputeti, po futem politik për t'i dhënë politikës atë që meriton dhe për t'i dhënë Shqipërisë mbi të gjitha një mundësi më të madhe, pse jo për nesër, për fëmijët tanë, që edhe ne mos lodhemi që do të na largohen, po dhe nëse na largohen për studime, të kthehen në këtë vend, i cili është vendi jonë, është toka jonë. Suksese vëlla. Mirë, suksese. Faleminderit. Faleminderit që ishim me ne. Edhe faleminderit juve për është kënaqësi Grigelso. Grigelso Mucholaro. Mucholari. Gelso Mucholaro. Sigurisht është me i. Njerëz, faleminderit që ishim me ne sot. Faleminderit. Shihemi episodin e radhës. Qysh. Ciao.